Go, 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 bullet, go. Hajt, hajt, bullet, hajt, më zënal. Oh, Albania. Qërë, qërë. Hajt, hajt, më zënal, më zënal. Qërë, shtë, ashtë ty. Yeah, yeah, yeah. Don't stop, don't stop. Cek, cek, më stani. Kosova, huh. Vullnet is the best. Check it out, check it out. Cek, cek, musunar, musunar. Don't stop, musunar. A jenë Kosova ku je? A po nërë? A? A po nërë? Që niggers? Cek, cek mos nërë, hajtë, përse mirë për cek. Yeah, yeah! Këve shërui se përcevesh. Ajde, ajde, mësë nërë, hej që të mi jetë këti. Mësëm, mësëm, shka si Michael Jacksoni pak. Ja, ta është ditë më dritë pa kontë. Qo e? Qo, qo, jo, jo. Qo, jo, jo. Dhe të mosil pak në tokë, ati në bua, ati, si ata. Hajt, hajt. Qështë qështë? Shkaj të bo, a? Njerë me këti më mirë, pak ndryshme, ndru pak, jo është një lajkë.